Zonja Halidi, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë që pranuat jeni pjesë e emisionit frontal për të folur për një raport i cili sot është bërë publik në këtë konferencë që keni mbajtur, mirë po ndoshta jo mjaftueshëm sa do të bëhet në këtë emision. Po, faleminderit për ftesën dhe mundësinë për me shpalos gjetjet që kemi bërë gjatë monitorimit të institucioneve korrektuese, Qendra Kosovare për Rehabilitimin e të Mbjetuarve të Torturës, ka sektorin e drejtave njerëzore, i cili që nga viti 2006 bën monitorimin e rregullt të institucioneve korrektuese, pra qendrave të paraburgimit dhe qendrave të korrektuese, me qëllim të vlerësimit të standardeve të drejtave të njerëzit në këto institucione. Përpara se të flasim për gjeturat, flasim për mënyrën monitorimin, në vëzhgimin që keni bërë në këto qendra. Po, që KRMT-ja në kuadrët marveshjeve të mirë kuptimit me Ministrinë e Drejtësisë dhe Ministrinë e Shëndetësisë bën monitorimin dhe ka qasje dhe më tonë këto institucione, ku gjatë vitit 2021 kemi realizu 16 vizita monitoruse në 10 institucione korrektuse, pra disa institucione janë vizitu me shumë se njëherë për shkak specifika apo rasteve që kanë qenë, dhe në bazë të këtyre vizitave ne kemi përpilu draft raportin, i cili sot është nda me përfaqësues të institucioneve korrektuse, Shërbimin Korrektues dhe Ministrinë e Drejtësisë, si dhe me aktivitetet relevante. Si bën këto, domethënë vizita, kontakte, takime me të burgosur, qysh realizohen se... Qendra Kosovare për Rehabilitim ka ekipin monitorues të trajnuar për këtë qëllim, pra për monitorim i cili përbëhet nga jurist, mjek, psikolog, punëtor social apo edhe profesioneve tjera varësisht prej nevojave. Përgatisim vizitën monitoruese, lajmërojmë stafin korrektues dhe shkojmë, domethënë vizitojmë institucionet korrektuese, ku takohemi me fillimisht me menaxhmentin, mandej me stafin tjetër profesional dhe atë shëndetësor, si dhe pjesa më e rëndësishme apo më veçantë është edhe takimi me të burgosurit. Duke zhvilluar intervista qoftë individuale, qoftë edhe grupore me të burgosurit. Dhe prej tyre... Me prezencë e menaxhmentit apo jo, pa prezencë e menaxhmentit. Se mbonë për shtypi këtë thashë, nëse janë ata prezent, ata që jo, kemi raste, do të kaluam, sidomos ka qenë më shumë ai prezenca e stafit korrektues gjatë intervistave, mirë po fatmirësisht kohëve të fundit, Shërbimi Korrektues ka kuptuar mandatin dhe misionin e organizatës, që është qëllimi i vlerësimit të drejtave të njerëzit, dhe intervistat bëjmë pa praninë e stafit. Intervistat i realizojmë qoftë në dhomat direkt, domethënë ku janë vendosur të burgosurit, po ashtu edhe në hapësira tjera të burgut ku janë të përshtatshëm. Për çka kanë kohën të burgosurit? Përpas mungesë cilërisë që dihet që ajo mungon, mirë po, për çka kanë ankesë? Shërbimi Korrektues ka disa institucione të ndryshme, siç janë ato korrektuese, domethënë për ata që vetëm e marrin një dënim nga gjykata, e pashtu kemi edhe qendrat e paraburgimit ku të burgosurit janë ende me status të paraburgosur sepse ende nuk ka vendosur gjykata rreth vendimit për lirimin e tyre apo për dënimin e tyre. Kështu që varësisht në cilin institucion janë të burgosurit, edhe ankesat ndryshojnë. Për të paraburgosurit, zakonisht ankesat nga të paraburgosurit janë për zgjatjen e paraburgimit, regjimin e izoluar, sepse në paraburgim ka raste që kanë ndodhur me vite të mbahen, dhe përveç dy orë shëtitje që kemi një orë para ditë dhe një orë mas ditë, nuk ka asnjë aktivitet tjetër, kështu që 22 orë ata janë të mbyllur brenda qelive, dhe ankesat e tyre janë këtë drejtim, sepse është e padurueshme, domethënë, stërgjatja e paraburgimeve. Ndërsa sa i përket të dënuarve, atëherë ndryshojnë domethënë edhe ankesat e tyre, siç janë ato rreth beneficioneve, të drejtave, realizimit të tyre, angazhimit në punë, ankesa për punën e panelit për lirje me kusht, domethënë nëse nuk ju jepet lirimi me kusht, ankesa ndaj faljes, domethënë që s'ka falje për presidentës, kështu presidentëve pa marrë parasysh cili është, kështu që janë domethënë të ndryshme varësisht prej kategorisë të burgosur. Apo falja realisht ka ndodhur me presidentë të tjerë, vetëm me Jusa Osmanin s'ka ndodhur. Nuk ka pasur ende falje, kërkesa ka shumë, po edhe në të kaluara, domethënë vitet e kaluara, numri atyre që janë falë ka qenë shumë i vogël, kështu që ka pasur domethënë edhe reagime dhe shqetësime nga të burgosurit. Çka përmban ky raport, domethënë gjetjet që keni në këtë raport? Indikacionet të cilat ne i përdorim gjatë monitorimit janë për me vlerësu trajtimin e të burgosurve, kushtet e akomodimit, ofrimin e shërbimeve brenda institucioneve korrektuese, realizimin e aktiviteteve, kontakt me botën jashtme e të tjera. Si pikë kryesore apo më e rëndësishme është trajtimi i të burgosurve, ku ne kemi bërë intervista me gjithë burgosurin dhe për gjitha institucionet korrektuese. Ka pasur pohime edhe për përdorim të forcës, por në përgjithësi mund të themi që ka një klim të mirë mes stafit edhe të burgosurve. E përdorim forcës nga? Nga stafi korrektues ndaj të burgosurve. Po, tash e rrehen burgosin ta? Në gëzëm fakti që kjo nuk është një fenomen në institucionet korrektuese të Kosovës, mirë po ka raste që
është përdor forca ndaj të burgosit. Kur, për shembull, ose në cilat qendra? Ne kemi evidentu disa qendra, të cilat veç e kemi prezentu dhe gjatë konferencës sotme. Ne kemi raste në qendrën e korrektuese në Dubravë, në Burgun e Sigurisë Lartë, në qendrën e paraburgimit në Prishtinë, si dhe në qendrën korrektuese për të mitur. Në më dhoni kanë rritë Burgosnit. Përdorimi forcës ndaj tyre, si pas stafit, është arsyetuar që ka qenë i domosdoshëm për ta vënë në kontroll ose për me reagu mirë proporcionale. Mirë po si do qoftë, ne kemi marrë si pohem për kesh trajtim ndaj tyre, ku edhe disa prej tyre janë të evidentuar apo të dokumentuara në bazë të raporteve mjekësore. A lejohet domethënë me rrit Burgosin kështu, a është rregulluar? Jo, kjo është domethënë në mënyrë absolute, përdorimi forcës i ndaluar, mirë po në raste të caktuara, kur është domethënë e domosdoshme përdorimi i forcës, lejohet, forca do të më qenë proporcionale, mirë po në këto raste çdo herë do të ketë një protokoll të evidentimit dhe të raportimit rasteve. Në rastet të cilat ne kemi evidentuar institucionet korrektuese, përkase fatkeqësisht nuk e kanë prezantuar para ekipit monitorues një protokoll apo një procedurë që i kanë evidentuar. Po më habit këj fakti, nuk e pas në ditë që të Burgosit edhe tash rrehen nga gardianet. Fatmirësisht nuk është numëri i madh i tyre, mirë po ka raste. Po, e raste tjera dhe më dhanë të që jenë evidentuar të trajtimit është edhe një çështje që ne jemi duke adresuar vazhdimisht kohëve të fundit, mirë po ende mbetet shqetësuese dhe më sfiduesja për institucionet korrektuese janë trajtimi personave me çrregullime mendore. Fatkeqësisht kemi një numër të lartë persona me çrregullime mendore që janë në përburgjet e Kosovës dhe Kosova nuk ka institucion të veçantë për trajtimin e tyre. E kemi Institutin e Psikiatrisë Forenzike të Kosovës, i cili është i themeluar për ekzaminimin psikiatrik dhe për zbatimin e masës e trajtimit të detyrueshëm psikiatrik, mirë po nuk i plotëson kushtet, kështu që personat me çrregullime mendore janë të vendosur në të gjitha institucionet tjera. Që është më shqetësuesja është se gjatë vitit 2021 i kemi pasur 3 vetvrasje në Burgje, ku të trijat kanë qenë, domethënë që janë kryer nga personat me çrregullime mendore. Pra ata është dashur të mbahen në një institucion të veçantë, specializuar dhe të më pas sigurisht ofrojmë trajtime dhe shërbimeve adekuate dhe në mungesë të vendeve ata janë mbajtur në Burgje bashkë me burgosurit të tjerë ku edhe kanë arritur me kryer vetvrasje. Si ka mundur të realizohet qëllimi i tyre, pra sepse të burgosurit sigurisht gjithmonë ekziston ky rrezik, prandaj edhe nuk krijohen kushte për ta kryer një akt të tillë. Ata kanë qenë, dhe më thonë, njëri prej rastëve nën vëzhgim, sepse ka pasë gjendje të rënduar që ndetit mendor, mirë po e ka vendos të akryve të vrasjen dhe kështu që stafin nuk kanë mund të parandalojnë. Ne do të përmendim edhe cekëm që kanë pasë edhe disa rastë, dikon mbi 20 kanë qenë që kanë tentu të bëjnë vetë vrasje, mirë po është parandalu vetë vrasje, sepse ka qenë është ta reagimi me një hershëm i stafit korrektus dhe kanë arrit që ta shpëtojnë përkatësisht të imbjetoj vetë vrasje. Ndërsa në këto tri raste është arrit të realizohet vetë vrasje. Në qëfar forme, me medikamente, me... Jo, dhe më thonë kam përdur varjen të tri rastet. Që po besoj që nuk do të kryon kushte për të realizuar një... Unë e përmenda që është sfiduese pikrisht trajtimi këtyre persona me çrregullime mendore, sepse vetvrasjet ndodhen në për gjitha burgjet e botës, dhe prap nuk mund të themi që mund t'i parandalojmë tërsisht, mirë po të paktën le t'i ofrojmë një tretman adekuat çfarë kërkohet. Njëri prej rasteve që ka ndodhur në qendrën e paraburgimit në Prishtinë është vetvrasja e një triu 33 vjeçar. Ai ka pas një urdhëres apo një vendim nga gjykata që ta mbaj paraburgimin në institucion psikiatrik forenzik. Mirë, por mungesë të vendeve atje është dërguar në qendrën e paraburgimit në Prishtinë, ku edhe ka kryer vetvrasjen. Dhe në këtë rast në vende të tjera, domethënë ku ka një mekanizëm kontrolli të respektimit drejtave të njerëzit, ish dorë dikush nga institucionet të jap përgjegjësi, për shkak se ai ka kryer vetvrasjen në një institucion ku me vendim gjykatës nuk është dashur të tavojë dënimin atë. Që këto janë domethënë shqetësimet edhe adresimi. Ku keni adresuar këto shqetësime? Ne kemi adresuar si shërbimin korrektues pashtu edhe në Ministrinë e Drejtësisë, ku na gëzon fakti që ministria e Drejtësisë pas marrjes mandatit ne kemi mbajtur më njëherë një konferencë dhe kemi adresu këtë shqetësim, e ka marrë seriosisht dhe me prioritet, ku tani veç kanë tërmarë nismën për me hapë një pavion të ri në qendrën korrektuese në Dubravë, ku janë duke i bërë
përgatitjet për me adaptu për nevojat tila, dhe me thonë për trajtimin e persona me çrregullim mendore. Presim që ky institucion pasi të funksionalizohet, ta zbos pak këtë çështje dhe ta lehtësoj mirë, po me gjithatë në bazë kapaciteteve që i ka dhe nevojës për trajtimin e këtyre personave, sigurisht që nuk do t'i përmbush gjitha kërkesat dhe kriteret që janë, dhe me thonë, në pritje. Si janë kushtet në përburgje? Po flasë edhe për qendra tjera, për shambull, ku janë të miturit të cilët mbohen në këto qendra? Nuk dini se keni vrejt diçka që nuk shkon në këto qendra? Ne i kushtojmë rëndësi të veçantë, dhe më thonë, kushteve të banimit apo të akomodimit burgosurve. Në 5-6 vitet e fundit ka pasur një përmirësim, për shkak se janë hapë 3 qendra të reja, dhe më thonë, është burgu i sigurisë lartë, qendra para burgimit në Prishtinë, si dhe qendra para burgimit në Gjilan, të cilat kanë lecu, dhe më thonë, dhe kanë përmirësu kushtet e akomodimit, sepse janë me kapacitete me mbi 300 shtretër, dhe i kanë lecu gjendjen e burgje tjera, ku të kalumën kanë qenë të mbi populluara. Mirë po tani, dhe më thonë, është përmirësu kjo saj përket akomodimit. Me gjithat në disa institucione apo pavionet veçanta ende vrehen nevoj për renovime të vazhdushme, sepse ka dhe me thonë dëmtime domave, lakështirë, rjedhje të gypave të ujit, munges të ujit ngrot, dhe ashtë edhe sot gjatë konferences e prezentum, qendra para burgimit në Prishtinë dhe ajo në Gjilan janë institucionet më trejat ndërtuara dhe ka munges të ujit të ngrot, dhe me thonë. Janë disa pavione që fare nuk kanë... Mosnanin danezët, sepse ta kanë planifiku që e më ardhë në Gjilan me i vendosë burgusit e tyre. Danezët kanë planifiku dhe ndoshta që do të vinë pas arritjes marrëveshjes, mirë po ata do ta renovojnë fillimisht dhe do ta përshtasin me standardet e Danimarkës, kështu që kjo është një temë tjetër që do të ndikojë pikrisht në standardet e dy feshta në trajtimet burgosore brenda territorit Kosovës. Nëse arrim funksionalizuat qendër me bëmë standarde daneze. Atëherë kemi modelin e mirë. Kemi modelin e mirë, mirë po të njëjtën ku kemi edhe qendra tjera që mbesin pranë në standard të trajtimit dhe të akomodimit. Ndërkohë kemi edhe qendrat para burgimit ku për gra. Më gjithë një nga to është këtu në Lipjan. Lipjan, po në Kosovë është vetëm një qendër për gra, është qendra korrektuese në Lipjan, në të cilën janë të vendosura gratë të dënuara, gratë me para burgim si dhe të miturat e reja. Si institucion ka qenë në të kaluamën i përzier me qendrën korrektuese për të mitur dhe më vonë do të thonë mas shumë rekomandimeve janë ndarë, tash gratë kanë kaluar në objektin ku ka qenë ish qendra e para burgimit, por edhe në raport e kemi paraqitur që ai pavion, do të thonë ai qendër nuk i plotëson kushtet ashtu siç është dashur të trajtohen me dinjitet gratë gjatë vujtjes dënimit, sepse ka shumë probleme do të thonë në infrastrukturë, në ndriçim, në ventilim, në gjitha ato, sidomos për gratë që kanë dënime të gjata. Disa prej tyre mbi 20 vite është vështirë do të thonë ta kalosh gjithë jetën në atë regjim pa ndryshuar dhe domethënë pa u avancuar asnjëherë në një tretman tjetër. Si është një qendër korrektuese me kushte të mira për një burgosur? Ne mund ta marrim si model të mirë sa i përket kushteve, megjithëse edhe aty ka vërejtje, sepse këto kompanitë që i marrin tenderët për mi ndërtu çdo herë i lënë me shumë defekte dhe më njëherë pas hapjes të një qendre të re do të fillojnë renovimet, po e kemi për shembull qendrën burgun e sigurisë lartë në Gërdac, e cila si infrastrukturë i plotëson kushtet edhe domethënë i ka të gjitha për akomodim të brendshëm, megjithëse i mungojnë aktivitetet, salla domethënë për zhvillimin e aktiviteteve të ndryshme. Jemi ka funi bisedis, mirë po të flasim pak edhe për personat të cilet janë në dënuar gjatë luftës në Kosovë. Nuk e di sa ka shkuar kjo numër, sepse ka pasur dhe vazhdimisht kemi raportuar edhe për hezitimin që kanë për gratë, për edhe burat për të raportuar që janë viktimet të dhunës seksuale. Po, qendra kosovare për rehabilitimin e të mbijetorëve të torturës, misionin e saj ka nisë pikërisht me trajtimin e të mbijetorëve të luftës, ku që nga viti 99 ofron tretman rehabilitus për të gjithë të mbijetorat e luftës. Viteve të fundit me theks veçanti kemi pas viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës, të cilve përveç ofrimit të shërbimeve rehabilituse dhe psikosociale, ne kemi pas dhe me thonë, kemi dhe në bështetjen edhe në procesin njohës e statusit, ku i kemi përgatit rastet, i kemi përgatit aplikacion dhe i kemi dërgu në komision. Sa persona ju kanë njohë dhe i tash kjo status? Ne nuk mund të flasim, do me thonë, përgjithësi në Shqipra, sepse Komisioni Qeveritar për njohin dhe verifikimin e statusit i pranën aplikacionet në përdisa mekanizma, si që janë 4 organizatat jo qeveritare, 7 zyre rajonalit të DFDI-lëve, si dhe drejt për drejt në komision. Shqo që si danat sakta, ne nuk mund të, nuk kemi një numër, sepse nuk e dim, do me thonë, prej mekanizma të tjerë sa raste kanë shku. Se flitë për një numër, kështu
deri në 20.000 gradë të dënuara në Kosovë, por nuk e di sa prej tyre kanë këtë status. Numri prej 20.000 grave dhe burrave gjithashtu gjatë luftës është ndjerë mbas studime që janë bërë më një herë pas përfundimit të luftës dhe gjatë luftës. Domethënë dyshohet që është parafërsisht aty ai numër. Mirpo sa i përket njohjes statusit, deri më tani e dim që kanë aplikuar mbi 1.200-1.300 raste në komision. Janë pak në raport me numrin që që dyshohet që kanë përjetuar dhunë seksuale. Mirë po, ne se organizat kemi avoku që koha, dhe më thonë, periuda, mandati komisionit të vazhdohet, sepse veç ka bë 4 vite punë komisionit dhe me ligjin aktual dhe regulorën fuqi i kanë bet vetëm edhe një vit punë, kështu që është e pa mundshme të trajton kërkesa që janë pritje si dhe raste, dhe më thonë, që janë dhe nuk kanë aplikur. Prandaj keni kërkuar që të shtyhet kjo afat, pra të ketë mandat kjo komision po, më gjatë për të... Duke u nisur nga rastet që ne kemi trajtu, ku 16 raste ne veç i kemi dërguar edhe në gjykat, sepse ju kanë refuzuar njoja statusit edhe herën e parë edhe pas rivjersimit, me arsyetimin se nuk kanë qenë historitë e tyre bindëse për komisionin dhe janë refuzuar. Kështu që ne kemi përfaqësuar dhe jemi duke i përfaqësuar ato raste në gjykat, ne duke e ditë sistemin e ngarkuar gjyqësor që është me lëndë pa numërta. Edhe këtu dhe më thonë kemi hasën sfida, sepse kemi raste që kanë aplikuar në komision 2018, mirë po për shkak refuzimit, paraqitjes rastin në gjykat, tek tash dhe më thonë mas 4 vite ka arritë, më thonë të vlerësohet edhe njerë nga komisioni. A është vështirë mu verifiku ose mu identifiku ose, më thonë, mu pranu statusi i të dënuarit seksual gjatë luftës tash, ma shumë se 2 dekada që kur ka përfunduar lufta. Sa i përket rasteve që janë nën trajtim në organizatat jo qeveritarën, besoj që është pak më e lehtë, sepse veç kanë një tretman të vazhdueshëm, janë trajtu psikologjikisht dhe në aspektin mjekësor nëse kanë pas nevoj, mirë po shqetësuese mbetet për ato raste që s'kanë pas asnjëherë tretman të duhur dhe kanë shku direkt në komision pa u përgatitur dhe pa pas kusht të ndihmoj me plotësu aplikacionin. Pikrisht janë këto raste që kanë aplikuar mes mekanizmave ndryshëm dhe ju ka refuzu statusi, mande janë referu në organizatën tonë, ku dhe kemi ndimu për... Shkak se nuk kanë ditë se si me prezentu atës... Me prezentu edhe historinë se si me përshkru dhe me thonë në aplikacionin që kanë dërë. Ndërku më s'flasëm për shumë të tjera të cilët kanë historitë në gjeshme, por asë nuk tentojnë me apliku për shkak të... Për shkak të stigme që i rëthonë, para gjykime sigurisht qoftë në mrenda familjes, qoftë nga rrethi shoqëror, dhe ne me fushatat ndryshme sensibilizuese synojmë që t'ja mundsojmë çdo kujt që ka përjetuar dhunë seksuale të aplikoj dhe të ju njët statusi viktime dhunë seksuale. Apo ka efekt kjo dhe më dhe përpikje që me nëzit këto grak të aburat të cilë kanë përjetuar dhunë seksuale gjatë lutës të raportojnë rastet pra të vinë të regjistruan edhe të ju njët statusi? Synimi jonë është ajde me thonë që të arrim në gjdo shtëpinë, gjdo familje që kanë pasur viktima dhunë seksuale, ku edhe sidomos puna me trit, me nxënësit, në përshkolla, besojmë që në të ardhmen më shumë do të fokusohemi këtu, sepse kemi pas në të kaluar, mirë po e kemi pas që efekti është më i madh aty, sepse ka prej tyre që fëmijë që i kanë lindë mas luftës, tani janë bërë moshës madhore dhe ndoshta gjeni përkraje të ta për me kërkuar dhe me ju njoftë të drejta atyre. Kur i refuzohet dikujt që aplikon për statusin pra dënuarit gjatë luftës, kur i qysh i refuzohet? Ne kemi paraqit edhe përmes komunikatave dhe përmes komunikimit me komisionin, shqetësimet tona rreth vonesave gjatë shurtimit lëndëve në komision. Shumica e rasteve që i kemi në pritje janë mbi një veçë presin për me u njoftë statusin. Dhe në këto raste dhe me thonë, nëse para një viti ka dhënë historinë, ka përshku një grua apo një burë, edhe pas një viti tek ftohet nga komisioni edhe sfidohet me pyetje se ke thonë kështo, se s'ke thonë kështo dhe nuk po përputhet, sigurisht që kjo është sfiduese edhe është e vështirë, sepse ti po ja rikujton, dhe me thonë, çdo herë në gjarjen edhe është shumë vështirë për një grua që ka qenë ta zëmë në moshën 50-vjeçare, kur e ka përjetuar dhunën seksuale, tani i ka 70 diçka vjet edhe ta mbajnë mend çdo detaj se si e ka përshkruar historinë e saj. Ose ka raste për shkakun kur gjatë historisë saj tregon edhe për përvojat e ose dëshmitarë të tjerë të cilët kanë qenë në atë ngjarje, mirë po më pas ata nuk dëshmojnë
Ç'ka ndonë të tila raste? Ka raste të tila, kur prezenton dëshmitar dhe tregon për raste që kanë, për njerëz caktum që kanë qenë prezent dhe hezitojnë për me dhoni dëshmijës një deklarat. Mirë po, në përgjësi, ne me raste që i trajtojmë, mundohemi që t'i spjegojmë procedurën dhe t'i tregojmë që është mirën tyre, e po ashtu ne kemi edhe grupe punuse dhe seanca familjare me familjarët e tyre dhe me njerëz që i kanë, domethënë, afër, në mënyrë që mi-a spjeguar dhe mi-a bën më atë lehtë për ta për me paraqitur. Që më përkrah dhe familja mos me stigmatizoj. Përveç kësaj, ndoshta dua të shtoj që përveç pjesës së komisionit në këto raste që bisedojmë edhe me familjarët e tyre, e kemi përgatitur disa raste ku edhe kanë kërkuar çasje drejtësi, kanë kërkuar drejtësi, domethënë përmes policisë dhe prokurorisë. Kështu që ne si organizat kemi disa komponente që përveç trajtimit drejt për drejt i ofrojmë përkrahje dhe mbështetje edhe në aspekte tjera. U përmend para dy ditë Duda Balje e përmendi një rast të një dhunus të një femre kosovare i cili punon në policinë e Kosovës. A keni ulumtu diçka si qendër, ju a keni identifiku diçka në këtë drejtim? Ne kemi marrë informacionin përmes media, dhe me thënë, si që ka dalën, është fështirë të identifikohet, e ka thënë vetë deputetja që e ka pas si rast dhe i ka ik, dhe me thënë, si rast prej dore, dhe është shumë fështirë të identifikohet. Sigurisht që është shumë... Jo, me shumë letë në sanë policitë Kosovës dhe në sanë Graçanicë. Policia Kosovës ka një numër të madhe, nuk mund të shkosh në Graçanicë në policia dhe t'ja bëjsh dikujt me gesht, pa pas, dhe me thënë, një indikacion që qënë taj përsa, sepse... Kur mund të lokalizohet edhe dire sa del... Tash Prokuroria Speciale, besoj që i ka marrë këto intervista dhe është punë e tyre, se mi që ata duhet të punojnë ma intenzivisht. E ju, dhe më dhonë, ju në kuptimin e hetime, po thjesht vesh të informacionu, diçka, keni në këtë drejtim? Jo, ne në saj përket, dhe më thonë, kryrësve, nuk mirëme me atë qështje, ne mirëme me viktimat edhe ju ofrojmë mbështetje. Kemi pasë rastin e... Jo, në kuptimin që informacionet të cilat e vërtetojnë atës se qëfar ka thënë deputetja, nuk po flasë për hetime se ju nuk gjenë... Jo, nuk mundemi janë, dhe më thonë, raste konfidenciale, edhe ne gjithë dhere ju bëjmë thirje dhe jemi të hapur gjithve për me bashkëpunu dhe me ofru në dimën tonë, mirë po gjithë dhere kujdesme edhe për këtë aspektin e rujtjes konfidencialitetit, sepse neve pa na ofru se pa e pas një kanal të komunikimit, nuk mund, edhe nëse identifikojmë, nuk mund të shkojmë direkt edhe ta kërkojmë si viktime. Unë të falenderoj shumë që ishin emision frontal. Falenderoj juve.